fustane të cilat defilojnë aty para shkollës të publikuar që tregoni emancipim të kohës, shkollët cila dhe në vitin 1925 mbajti këtë emër dhe funksionoi si shkolla fillore Skënderbeg, më pas ishte burg për një kohë të gjatë dhe më pas u bë shkollë muzikës ku kanë defiluar të gjithë apo kanë qenë ose nxënës ose profesor e gjithë elita muzikore e Kosovës. Të gjithë elita muzikore e Kosovës është e lidhur me këtë objekt dhe në vend se ky objekt të shëndrohet në muze, ku do të ishin fotografitë e njerëzve domthonë prej Bedrigjinës e Paulina Shkrelit e të tjerë, sepse sigurisht që fotografitë atyre mësuesve të parë në kohën e Perëndrisë Osmane, ndoshta mund t'i gjejmë ose edhe mund t'i gjejmë ndonjë studiues i ardhshëm që do të gjurmojnë për arkivat e Stambullit edhe mund t'i gjejë edhe fotografitë edhe emrat e njerëzve, domethënë të cilët kush kanë qenë mësuesit e parë në të Shqipës në këtë shkollë, por edhe deri te Fari Beqiri, kush kanë ndjekur Valton Beqiri, pastaj Ronan Ishliu, e shumë më spërmend, domethënë emrat të cilët të skenës muzikore të Kosovës që kanë defiluar në nga kjo shkollë si nxënës ose si mësues ose si profesor. Objekti sigurisht si objekt i cili është ndodhur në qendër të qytetit është dashur për patjetër të renovohet, të shndrohet në muze dhe është një pikë identifikuese e qytetit të Mitrovicës. Përkundrazi, njerëz të padijshëm, njerëz gryksa që vetëm shikojnë se si me marru në i palat aty dhe si me nxjerr ndonjë apartament për ata që bëjnë vendimarin aty e kanë rënuar dhe kjo është një ftesë për Ministrin e Kulturës edhe për Ministrin e Pushtetit Lokal që sepse kjo është për jashtë gjitha procedurave që duhet ndiqen me rastin e rënimit të çfarëdo objekti, pa konsultime paraprake, pa Po i përmendni dy përgjegjës, po sipas jur zoti Sfaiu, kush duhet të jetë atare përgjegjës për rënimin e këtij objekti? Edhe ndoshta a do të duhet të ishte të llogaritej si trashëgimi kulturore nga Ministria e Kulturës? Po, patjetër, po pavarësisht se qytetërisht unë kam qenë i bindur se ky objekt ka qenë në regjistrin e trashëgimisë kulturore, sepse objektet të cilët janë më të vjetra se 100 vjet në Kosovë, nuk kemi histori 2000 vjeçare, 3000 vjeçare, po ato që janë më të vjetra se 100 vjet është dashur në regjistrin, por nuk është futur. Madje as konsulata e Perëndrisë Austro-Hungareze, e cila deri në mandatin e Avni Kastratit ka qëndruar në Mitrovicë, as ajo Perëndrisë